tifozët. Pa probleme zemre miq, pa probleme, ulni marshin, qetësoni. Këtu për fat mirë nuk jemi në stadium, por në një telekomedi brillante. Tifozët. Një bashkëpunim i shkëlqyer i televizionit Vision Plus me dy shtëpitë më të mëdha diskografike, Fuga dhe Eurostar. Keni rastin më të mirë që bashkë me emocionin e fort të shijoni humorin e veçan grotesk të dramaturgut Rushdi Pulaha, të cilin e përcjellin Plot Art, artistët virtuoz Robert Ndrenika dhe Roland Trebicka, dhe të tjerë aktorë të mirë njohur të skenës dhe ekranit. Mjeshtër fotografie, Walter Qarri. Regjizor, Alfred Bualioti. Mos e humbisni pra rastin për të provuar shijen e telekomedis Tifozët, e cila mundsohet në videokaseta që do t'i gjeni në të gjitha pikat e shitjes. Dashni taku, të lutem, ndeshja e fundit, Milano, do t'a vësh barazim, X, taku, Z, po, falemderit, dashni, do mi përsërgjistësh edhe njërë gjithë rezultatet, të lutem, po. O zemra... Jo dashni, shpirti, jo dashni, zemra, të lutem, taku, jo, nuk e kisha me ty, jo, ti vazhdo, po. Po. Po, jo, tashti, të lutem, me zërë. Taku, nuk po flisa me ty, po, në regu. Dakord, si sa do dhe. Jo të thash, 30.000, falemderit, miru pafshim, rofsh. Po, sot që erdha unë, e gjithë e partit ti? Jo, moj zemër po ti e pe unë. E plëcova me telefon s'ke dini nuk vajta atje. Mirë, hajtë i skojmë ke dhoma të në. Mirë. Hajtë. Mirë, jo, një minut. Po pse një minut? Më mirë të shkosh, të vishesh. Teli? Po? Po më përzëti tani? Jo, moj shpirt. Jo, moj zemër. Jo, moj zemër e telit. Lida, jo, moj shpirt, po si të ta them unë atë, moj Lida ime, moj zemra ime, po si të përzohëm ty o shpirt, o zemrë. Po mirë, o zemrë,
Ai, me qërë këti pasin e vurë, të këti do një... Unë e vura më i zemër, po do vinë kom shito, shpirë, do shikojnë ndeshjen këtu. Si të themu në atyre? Ha? Ja, thuaj ti, ha? Ku të të fsheo unë ty? Po shkoj të bë një dush. Mirë, mirë zemër, mirë shpirëte. Na, Lida, Lida! Qëfar dushi më i zemër, qëfar dushi, po ata si kur kanë ardhur. Se ke arruar edhe këto. Ha, zemër. A shumënd këtë që më ke bërë sotë? A shumënd? Po pse më shpirt? Pse më zemër? Lida, të lutem, Lida, Lida. Po, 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 mendin e këtyre të kesh në këto vatë edhe. Në mushim birë. Këtë se kuptoj fare. Si këmi qenë mirë. Hëmo, mirini. Ku është lëtë sotë? Këtu e gjenë. Me vërë mua këtë Milano me regjime. Ku lozin këta? Në Milano. Ja. Ja fitëm regjina prina të me. Sa e kini atë i? Kërko, vëqenë, 25. E mirë aqë lërë, bërë. Sa do vëshë? Po sa do vëshë? Nja 50.000 të bjetëra do vëshë, bërë. Po kamë. O pinë, në Amerikë. Do fitosh të zhjithimo, basi për trimat është. E rata, tjera. Na, veri dhe këto, gjithë pensioni si që morëm, na, kjo na duhet. O, shumë, shumë, shumë. Gjithë shumë, në vimo zhjithë. Da. E mo e bërë atë atë? Ja. E për herë? Kuaj të në vizë? Kur në? Falë. Nga një minutë. Që të preki që të kam shantë. Falë. Rok, na një minutë të prekë fikse, të kam shansë. Hajtë! Po, po, po. Zerë prekë, të kam shansë. Po, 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 po. Si ore vura teke unë. Hajde, rrimo teke, hajde. Ome, i mëllu të? Jo, në koje, akome. Një gjëmë në shkujt, do? E, e. Përdo? Pa të shfarë. A, fjaga e, vërë. Antolopi.
Amano, Lida, amano, zemër. Lida, Lida, të lutem, Lida. Ti që mos pu lut, që të vjetë dashuri legale, u që manda? Mirë, moj, mirë, në regu. Moj, pe mirë nga do me gjumit, mos ke haruar ndoj një gjithë, se bëhet nami pasta, e gjenë mamaja dhe bëhet nami. Ndak mamaja. Mirë, moj, mirë, e di. Shkota, jo me nëziu jetën, ta dish. E di. Pa man, more Zeli, po dhe njëherë që ajo ikën nga shtëpia del sporti, dalin komshin. E di. Po që i të birë, po mbaron klasën e parë, këtë e diti? Edhe këtë e di. Që jo tëmë nuk e di që ka një nip, këtë e di? E ja, këtë mamaja nuk e di. Po ndo mos do këtë mamaja nuk e di, po ajo këtë duhet di. Mirë, moj, mirë. Mamaja kam nuk e ndroj dot. Qëfar të bëjt, ta qoj në azil? Ha? Moj, po si kur ta helmoj? Ha, mos e se tha njeri ta helmosht, ta helmoshti. Pa dale prit mirë, pse ajo ne të treve pak nga ka helmuar? Mirë o zemër, mos në zetë ashti. Oh, dëgjo, ajo sonte do flenë nga teta. Kështu që ajde në darti, mirë. Po, djali, qëfar të themën që të vinë e darti? Djali, do t'i thua, shumë sonte do flenë me babi, në thua, mirë. Ajde zemër, hëshpi. Do flenë me babi. Hëshpi. Edhe niso, ta shti avash e vinë kom shi, zemër të lutë. Teli! Mamaja, o zot, mama, na, Lida, mamaja moj! Normale që du jetë mamaja, kujto qenin, bëj gati shkopi! Dhe jo, mamaja ime nuk është qenë, Lida, të lutë! Po jo, mërë, jam unë kone që vim dhe teje! Teli, hajde është bëjt e trajta, se nuk i një zot! Të lutëm! Lida! Po, futem, ha? Jo, në gjithu larta, jo do futet edhe të brit poshtë, mirë, ha, mirë? Do të rrështi! Mirë, moj, mirë, në regullë. Ha? Në regullë. Na! Eli! Na! Qa ka? Duke se kam arruar ato. Gjila, moj! O zot, hik, moj! O zot! Edhe këtë kishim mangut, të kërkojmë edhe për ato të si, o zot! Po ti u shurdove? U hutova mbas shahut, ma. Kisha një lëvizje të vështirë. U lodhe, a. Edhe më pyet një gotuj se vdiqe. Po. Po. Ah, reumatizma, ah. Lere më se pyet. Urdhro, ma. A vash një vashë në shtype? Apo të bovonë në tytë për këtë probasi? Në herë që i rekom bagët e më ndo, në seku hyë, në seku delë, i sotë e mërveshme. Po ti si kur do plie nga teta, ma? Kishin ardhë njerëzit e nukses, me një të sëmurë për operacionë, edhe kutëria. Po mirë, në shpintime. E drejtë. Qëfar ke, pse nuk e pi ujin, se të mbeti gota në dorë, pse i merë erë, i blerësh nuk e mbushat të qezma. Në vim të një erë mua këtu, po thash, më të kishte ujë, për jo. Qësht kjo erë këtu, Aristotel? Qëfar erë, oma, se si të duket edhe ty, mos është era e qepës i këtu... griva salatës. Jo, po e preshit. Qësht kjo parfum, Teli? Parfum? Ha? Këtu ka hyrë një femre parfumostur. Ja. Ja, po, ishte dhimua e gjebos, gjebua e dhimës kërkoj farkosi. Leri ato, Teli, se parfumin e gjebos e njohun në i qilë parfume, se vjen erë si qëllet si knotur. Ky është, nuk ma e do të mua, Aristotel, këtu ka qëna jo. Ajo, kusha jo, mojma? Ajo, jotja.
ajo prosopulla, që të nëzihu jetën ty edhe kërkon të më baros mua në dhe të gjallë. Ajo zuska, ajo kuçka. Aman, oma, aman si flet, po përshdo ajo këtu njërë. Le që po të vi këtu ajo, unë i këpuz një të rahur që... Nësë më gënje mua, Teli. Këtu ka qënë ajo. Dhe pi! Ahu, jo erdhat unë. Ky është parfum kuçkash. Aman, oma, aman. Përse nuk më mbulon edhe të gjallarë shtë hotel? Po mi bëngë të turpe tani në pleqëri. Po jo, ma për kokën tënde, a i mua betë ka marë fund, të qafsa ty. Ti me zi presi të vdesu, edhe të hyja jo shtriga tu. Po jo. Po nuk vdes, 120 vjetë do të roj, dhe e s'ka për të shkelur tu, ta dish. Drek e ngrën, të të bënja dy vez. Farmak, farmak me bëjmë një, farmakose. Po atë lesk, që ke? Gjep që të barit. Po qa gjepi, o marë? Ja, në kramë t'ju, anë, anë. A, ok, jo është a mi, o marë, është a mi. Po ku shkojnë më të një gjithë? Po e, anë, sa të jetë të gjithë, për kote në e. E bo qa shumë sa u këpute në gjithë, zbritë në gjithë. Kur, jam. Oh, Fatini. E la Dimitraqë. Qka, Fatini, bere qave. E la Nesa. E, kështu e le më mirë Nesa. Nga më delë kjo sot se la një që shmarë. Nga më kështu e kam shpinë unë. Po për miku me ndër që bëhet shumë, ku e ka këtë? Në ka të parë është miqo, ka të dytë është qinezi. Në më ndi pa unë është shkatja. E që të prish me ndi dhe Fatini, hajde nesë, kam ko për Fatini. Në që e në ndi e këtu për e gjinën. Alo? Alo? Moj zoskë. Do të flasësht ti, apo të këputh në i të shara shtu vërqe që mos dish ku të futesh? Më do të shash. Sho, ajo është. Kështu ma bërë nga hera. I bje telefonin dhe nuk përgjigjet. Nama e të se nuk flet. A, do telin ti. Po, nama. Kur ta bësh do mi kaq, sa një mashur, atëhere do t'i qasësht djalitim ti. Dhe ka që vjetë të mëjqëna qmënd. Si nuk u lodhë, more. Po të bëtë e Rabrahimo, ma. Dakor. Ajo nuk mërzitet? Edhe mua këtu më kini, 120 vjetë do të roj, 150 vjetë do të roj. Aman, oma, ti të rosh edhe 550 vjetë, tha Shqiponja, po të lutë e mosë më mërzit. Shiko shahun, shiko shahun ti. Ah, të më lëviste, ky ka lizi në pëgjasht. Do t'a kisha bërë matë. Kur të ajo, ty t'ka bërë mutë. Ah, sa gojëm bërë që je, oma. Ishte ajo, po të themë. Po mirë ti ku e pe, apo e ke telefonin me video ti? Një nga frimarja, pale kun më rëngon telefon, sigur do t'i bjera Livan. Ku se di ku s'ka nga truar numërin, kotë mërzitesh edhe ti? Shiko këtu, Aristotel, po t'ke shpiguar prap me ta. Më mirë, më vra me dorën tënde, se sa ti shok të turpe përse gjalli. Po jo, ma jo, ti nuk e doja të përgrua, edhe unë, i vura ka pakat i mua beti. Të lutëm, shko e shtriu të ashtisë të jenë skuqër. Faq ka të ka vajtur tensioni, 19 ka vajtur. 919 më shkoj. O, bo, bo, o, bo, bo, o, bo, bo, ma u utova fare, është ka e ndeshje së ma. Ja, si kur ka nërdu të qmendurit, e se duroj ka një. Jo, po naj bëtë shkëpis të adjumë, e bëtë. Po, aman, o, ma, aman, po shtë bëj, o, ma. Pa grua po, pa pëmi po, i gjepeve jo, i klubeve jo, i duanit jo, i rakiz jo. Asë për një sport nuk do më lësh, o për mua nuk do vjen kesh. Më vjen kesh, si nuk më vjen, se më mbete bej qarë për në të pika. Se vjetë mu se të kam gjetur, atë njërës më ke përqyver, të mbetë në sytë e ka e kroma të metër. Nuk më mbush e shmandja. Pa drejti, bërkaj se unë, më mbeta edhe që 3 vjeqe. Besa unë mbeta i ve pa u martuar fare. Ja, erdo që kemë.
Vetë mamën të keqe mamaja. Mas bërtisi se nuk bëgjaj. Jo se e kam merak veç. Jo, ka qenë për të qenë mos e diskuto. Mama, lutem mama, se po vinë njerëz. Po që? Mare të blatë. Ra i parfumë që ponë hundët. Mata, lutem, se po vinë njerëz. Mama, të li filloj? Jo, vetëm në gjemja. Sa janë? Preki qikë se e kam shansë. Aha. Kros. Si e? Si mos qofshë. Se preki qikë vinë, se e ka shansë. Me të cionë si e? Po një ditë më hip, një ditë më zbret, më mori shpirti më dhima, po edhe mosha. Po në këtë mosha ka qefja ti të pa hip. Sa të vetë? 15 me 9 i ka vajtë. Po mirë, pe piloti e ka qdo. Në në vetë 7 me të sajnë, së të e mi gjerë. Po jorë, kjo e kanë nga të ngrënë në dika, thënë doktori mosha, për nuk dëgjonë. Si ka kjo nga ushimi, mirë, unë e kam nga ushimi, po dhima nga i ka. Dhe që këtë janë gre gruaja, jo. Kujdes ditë zi, se mos ta qonë 27. Kam koqja me perisum, pra. I kam se më të erin kyqe, Dimo. Dimo, dore në arbitrat. Po i që ka kyqerosi. Po, sa i nate ka mund të si surat arduskë, ze herë është farmak është ki, po. O, mre, filloj e po jo? Jo, akoma. Akoma jo. Akoma jo. Proze, si t'ka dy lëmisi plakave a jes. O, vakum mi ke këto faqe, vakum. Ikor drejqe dhe më po, ik, se mba në erë në kur, vër, erë në pek. Si kur ke dal nga ndonjë sal operacioni, ke bërë ndonjë autopsi. Ke drejt se sa po i bona autopsin një viqi. E di që më doli apo jo, kjum është fare, kjum. Qe ke këtë më? Zemrën e viqi, pra, ti vdes për zemrën. Falemderi, falemderi. Amano, mama, për zemrën të bën keq për zemrën, si të ka thënë doktori. Sa si pas doktori, vetëm salat do t'ha unë. Ha? Përrojt me salat, për bolë kemi ngrën një shilëqe. Që di si nuk pa kullasim si lopë, a dy... Janë imi doktorët për mshoj, mshoj. Doktorët. E faqë, sot, ha? Me zi e kapa e rëllotën, se për i mëllqin bastët qunët. Dhima, kishe qenë para me e dy. Ku? E kishe vu basin e fort fare. Më të dhumë të kje, sot, më të dhumë. Majt shnetja se menja t'kallon. Një mofë zotë, një mofë zotë. Amin, thuaj. Më mërë përëm diamantin mua, e vëteke unë, për regjime. Ti për regjim? Ha? 31, për kësaj nuk i tharë se luan nga mëndja. Mirë më mirë, për këtu nuk do të bëjmë me një të vogël. Por, dhimu. Jo, dhima s'ka gjë. Dhima, që kishte i lapju në rolotë, bushkum. E po mirë, ne e bëjmë kështu. E bëjmë, pa para. A i gjumbet ka hargjët herës tjetër. Shishën, më të putë Allah, shishën se mezën e kom vetë. Ja, ja. Vetë, mezën e leandej. Ne në le me gjizë në prosës, të në të fatë. Por e vërtet, ku e këtë avën ti? Zënë se erdi më në furë, lësh, e bi kumja të shti mrapa. Zënë se erdi... Shëtë, shë e mos flasin, rritësh. E tiri urtë, se e ke zakon, fletë, rritë. Shkema. E rritë. Mama, me leke në burë, se këj kokë saqës. Pa, unë ishte dhima dhe po se diskutoj ja pyete. Ene ishte, ene zishte. Ene ibesh, ene sibe. Ene ishte, ene zishte. Këta e në horra, ma këta e në horra, ma këta e prishin lojnë. E në shaj ne për korupcion. Ky shitet më më kam thënë, mo, si shitet ky po. Ata në isollën të gjitha, dhima. Jo korupcion, jo sibe, jo drogën, jo prostitucionin. U dini me nga këto pesë më gjë? Ata në isollën. Ma gjua, jetën, pa jetën. Po jemi, përëmër! Me i din Elbenia mund të... O, o, ma, o, ma, qërë bërë, ma, qërë bërë, ma, qërë bërë, ma, ku do t'i shonë lajme të? Po si ti shikosh, mu e 5 eri ke parë, prapë do t'i shikosh. Po gjuhet, po gjuhet, po shiko për se e kanë... Po qëndër me këtë lirë, po gjuhet, po gjuhet! Kur vjen e shtuna, ku duhet i kur pare nga shtëpia? Ma, të lutë, ma. Ma blinë televizor tjetër, ku do t'i shonë lajme? Dëgjoj në radio. Sa këtu në shpitë tonë vetëm telenovela të shurije dhe lajme politika. Në po topa dhe futbolit. Si pas radios Al Jazeera, urdra. A dhe gjoni? Jo, ma, pa nuk u kap kjo lugat, na? I vuri flakën bërë. Pa në dhe radio të të gjinë të një të të qifrot. Galerë! Gorgoti, gorë opsajt! Për rima, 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 Të lëmë të kërë, të bajë të jo! Po, që keni ma që bërti? Më bërti? Po, që keni që bërti isti, se na qitë të tuk të kokës në shurduat? Po, dë gjojmë najme të këtej. Që më therin kërë, të më qajnë kockat. Teli. E? Një minutë. Teli.
Një minuta ma se është nërshet. Po pa ishe të ashtë të konjeta. Teli, po hajtë më shumë. Hika pra hika. Shikojtë, shikojtë. Po, Teli, po hajtë më se vdikja. Po një minuta ma, një minuta, qatë mbaron dhe ndeshe, e të shtypja unë pastaj, qarke? Mbaron pa për vete ti. E, mirë. U, më në hëmë, Teli, ti ku më ndjëmë? Brisku, ama, brisku. Brisku. Në, dhe brisku që. Ajo është e sëfitur gruaj, janë vuzë asa i shushunjës. Do të më fusësh në vetë gjallë, Teli. Mirë, ama, mirë, mirë, dhe brisku. Gjuhe, për gjallë, gjuhe, gjuhe. E për gjuhe, dhe i sa thotë kë kompetenti, gjuhe. I të kjive i njëvojnë. Se e borëm celularu, pësje. E të kume, he. E të hajdo kume, hajde se në zuri me këtë gjizë në prosës, hajde. Pak se në lini pa lajnë, po doni dhe bifteke zotëria juaj. Po pa që prosë më këtë vurare këtu ishe? Si e mirë? Ah, mirë fare, si që shë, mirë zeza. Të maldin, si e këtë është ngritur? Pa më ngrije to ku me më zbreda, të pun ka për dit. Më lëviz ku me më lëviz. Më tuash i kjushtë në lëviz, se në rësta vetë i gjallë fare, pa. Se e gjithi dhimo? Je, po këtë që ndonja me kume. I pas ke bërë të mërqish ka kume. Sa për të përbrëndës me të kumes, nuk i gjendë të shokja. Ja, për të përbrënd shmet kumës ti. Përbrënd shmet e vjeqit me Frost, vjeqit se të kumës. Ja do të dhe unë firmato, ja do të dhe. Frost, do t'i provosh pak? I kam bërë shumë të mira, i këtë përzira. Ke zemër, vesh, të zi. Nuk e bërë mirë, për pombre, këtë përre. O, që shiko më qimë të ndë. Do, kaj, do, do lesi. Në zemëra ime unë kojtë se më shumë bërë. Do më falë një të gjithë se kështu është kur nuk e një makinë të ndën. Po që kemi të që do të bleme në makinën më së bëmë rëkë. Në bas palestrës mund të kemë pak nga imbëla dhe do vërnohen. Po ti mos e mërzit që përdojnë. Jo, se shë vërri sa të tush, më qajtë aftë. Florini kumës, Fros, e shikon dhe shpar buri kam. Qau, Gjuni, qau, Flosa. Hikë të kumë, hikë që në more menda, vore, hikë të shikë. E shikoj, që nuk e shikoj. Dhe që e burri ka kumja nuk e shefe, Frosë. Ku vedhe kjo mu? Me ato streqe, një të pasherve, brisa si bucele. Mas, fori, ashtu se të të gjënë dyli. Shko në palestër, bën aerobi, që të mas shëndoshet. Kjo? Kjo janë drejt dylit. Pas por të dhe dhe që të shi, se le nam? Unë të shpojnë të e për te, në hëmë, pos janë drodhja jo dylit. Ti që po, ku të duash, po kumen, lërë të qetë, mirë? Se janë dhe rallata që shkojnë si ata dy. Ej, ku më e të një di? E shojtje ka sapi nga bëka robin e streqin palester. E ti më të... Ej, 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 Jora, e, u bo të dy kundra me, a, më të lumë të genë, t'i ka. Lumë të matona. Kavdi, mi më qitë edhe shpretkat, këto të bardat që atës po marrë veshë unë. E gëta? Lule, janë fërëse, lule. Lule, ma u temë këto të bardat që po hatë, anë i ti më tua lule. Herë në që të shio lule, herë herë i thonë alate, po në lesë. A që po kuj, alate. Këto më rëdimo, këto. Këto të bardat. E po mirë të, nuk kanë emër këto? E do të sopë tje, fërëse? E më të këtë jari sotë, po mirë më stemë, nuk kanë emër këto? Pa që më shkonë, bolle, bolle. Bërbolle? E po bërbolle.
Vici, kulimi, ishte qunë me bibilush dhe ka që e nërgjë. Të në të pikatërë, të më ndonë zote barku. Po pëse mi dha këti hamër shëjtanë? Po ku ka, po të mirë ose ato mi frozë. Dyli, plej tanë kur të rindo një vichë. Të tonë ku a ujep një kur qunë. Po të më zote i deshin për vete. Në po të pishin mirë, në keqë, në pishin keqë, po jo. Më po që në kanë të mirë, a vërtet. Keme të zhët bitë dyli prej aty në shatë dush. Ha, po mirë, të arim është, ha? U pak jo pun tani. Pra, më të lukë të kene ti, po. Në Spanjë ti, pros me rando lapshë. E dija të luftën me demati? E, kam pa në televizor. E, është i regullë aty, kur fiton të radori, demati i kërin. Po, një shumë edhe është një stadiumi matë, po shumë i matë aty edhe. Sa, del nga stadiumi është një restorant, po shumë, muksoz, a ju këndon, restorant të radori. Edhe gjeja me shtrejt, aty janë ato që pa ati. Se mëzga i shkretin dem nja i zeta 30, po të më ka. Ja, se vetëm dy maska, më pa, nuk e di nja. E të duha kështë jetë rada me kohë aty, e, mundi një muaj, dy muaj, tre muaj për para. Kush do haj ato të poshtme të ati që do vri? E, të e, dhe fornë. Ja, shë e kjo duha ti, prosë rada jirë dhe një zonje. Kisë kohë, se sa që prisë, të duja tre muaj, a gjash muaj. Po të që unë në ka regë dhe kishë metër, shë. Me piru në dorë, pori, dhe frite, frite. Dyre të merdën, dyre të merdën aty. Dyre të merdën aty, që e rosë. Kish metru me kartelë në falë, me piru në dorë. Prite, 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 kur i vjen kamarjeri me një tabakaj që të t'i froskaj të malë. Edhe aty brende pjatanset, aty në tabakaj që vetëm t'i koqet të vockle, të vockle, sa i lejti. I pa zonja u lebetito, qërë? Unë kam ardhur të ha, ato të ati gjuvra sot. Edhe? E pa ato janë, e kamarjeri, sa po shikota. Sot të ndodhi një gabim i vockle, ta. Nuk uvra demit, ta po uvra të reatorit, ta. E i duarë. Nuk të mora vesh. Nuk i qoj ljullet e demit, për i qoj ljullet e të dorit. E mora vesh e po tani të prapë e pa. Rikor të rejqik, të në dorë zorë të pasë. Limonten! Tolandorin deshe ti? Ja, të mbriti Tolandorin. Paska ti për kësakinës. E rëzë që e më vëllonesh. Shke, Limo. Mos do të fshiesh gjikundi? Jo, me jo e shumë mirë. Pa këtu me qënë këti morë delenji, që mos me qotë që isha Allah. Se, qëfar ka bërbaki? Si unë grisët juve. Në mbëra, ma hajë, urdhëro. Ma ke shkrumbuar tavën me specat mbushura, ma që u shkrumbof që isha Allah. Më rëndë që pika, më rëndë, më rëndë që pika mua, po për kokë tuaj e kam arruar. E, ma gjemë dhe ti se s'bet kiameti, ve. Bëhet kiameti, Frosin, bëhet. Se, si e do t'i kiametin, kur të marrë shtëpia fla, po rri me gruam, më lere hatë aty. Po vete njeri u të marrë njësri gjumë, gjanëm, edhe ja lë këti tavën me speca të biqen, kësi ata hajdu të të mikëm, shërë, azi e djenë të të qikojnë deshin, mërë të e në qi. Gjevo, orë Gjevo, do një dy bërbole? Urdro? Bërbole, bërbole. A me, që ke ka fjallë o frotë për kokë tënde? Ti s'ke turp njërë? Për kokë të Aristotelit në talim. Me po që kanë të mira, do t'i pravosh dhe ti. Grua plak të të vitur. Frosa për shakak. Nuk kam ardhur për shakak të unë. Frosa le ti haj ato të vitur. Neve qëfar do hamë? Nuk u e këtu tani? Një minutë? E, ju do hamë një ato të Toladori si ajo zonja e Spanjës. Po frosa, po rrita që në alerta që i rahatë këndi. Po qkejme do gjejmë, qëtë në ndodhe do të hamë? Po kënë t Ngriu tani, ma luaj e pra tani, e të mlash atë sop, e atë të tazë të ma krua shmirë. Më nda me në burë të mos dish. Qomër për të temi, mua po mluan mëndja mërë për raportin e shoqatës, e ti vjenë katranë më mbibeshtu. Qotë thash? Në me një Gjevo, o Gjevo, se ka qërë më ke thënë, po se mbajtë, se mbajtë mëndat e emrin e shoqatës të ndë, si e kamë? Begëshe, begëshe. O GHP e ka Fros, organizata e grave që duan të hipi në pushtet. Do vishet ti me ne. U po, le që unë harrova mi grua, e tia ke pas hipur njerë pushtetit atjere, se ke qenë gogjashe fe kuadri. E, ne hipur ishim, po nasë britët ju. O, po, unë tani jam plak, e nuk jam më për atë kanë. Po, ju si e kini mëndje, do tja hipni? Lëri të rëmbuzo, Frose, nuk të kam qetin fare ty, e ti t'esh mura të bolni ka hypur mita t'ky. Qor t'i orë t'ashtë? Ma vime mine, e do t'i ngritur. A, mërka, qor. Ngritur, ja. A ljallë që e quë? Bo, i zi u di mos t'enë. Ha? Ti qofë si e duro.
aparencën e ka pak të ftohtë, po thelbin gjeva e ka të mërë. E më gratë, ja urdhëro gratë. Njëra me streqe me rrugët e palestrave, tjetra i bëjt i shpëtoj burit në brek, ja urdhëro gratë. Po miro, mama, gratë. Po ti nuk je grua? Ahu, të ishin gratë si unë. Qëfar ndodhe? Apo linte dielli dy herë në ditë? E, linte. Linte. Mirë, mirë, mirë. Penalti! Penalti, se t'i shkutohë! Penalti, Leshi, arbitrit e një kilometr larga, që e pa fare! Një minut, se ta pozrije, një minut! Eva, më për njerë, eva, eva! Në qartë jam, pëse për kundështojnë ata, nuk ishte penalti, jo! Ishte me pra, ishte mas ja fut kotë. Jo, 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 nuk ishte, qaqa mami nuk ishte. Pa, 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 nuk të kemë. Ako ma këto ti? Po qëfar të thashë, mërë delin që qitë të një gjatë njërë të mësë? Sekonë që është penalti. Asë një minu, pani do vishë. Mirë, mirë, mirë. O, Livo, ika, Livo, se pëva ki ka nevojnë dhe ajo për penaltin të tate, pa i. Shë penaltin ti me mua, më kanë zirë të kuqen me kohë. Po, rrda më gjithë të harë të pasë qafet, a. A, bo, një qafet, a. E, gjuaj ti. Jo, jo, akoma jo. Dhe në të perëndia, shtyllë edhe tak jashtë. Po, rrda më gjithë të djelë tjetër në shëndria, a, ta përqë. Ti. Mama, të lutëm. Qarë greqe. Mama, të lutëm, mos përgjohë, mos e lenam. Gjënë në vetë ati, po sigur të jetoj në grupë dhimo së temi të jo. Po, hajde, moj, se është mësuar dhimo, moj, të lutëm, hajde, hajde, të lutëm, është mësuar dhimo, hajde, hajde. Po, pa, po, më ke dhja të tërë, të lutëm, të lutëm. Trej se nga mbyte, nga i qelbe! Po të mërë... Iko, iko! Po ik se si ishte penalti, po ik! Po shërko! Nuk ishte, nuk ishte! O, ju mëshët kjetë, ju mëshët! Po, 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 po! Limo Gjiza! E bëri! Limo Gjiza! E bëri! E dizje gjudje, po tjeri bejt të vjene! Po, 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 po! Ka si gjudje, ma dha mund gjude të palu, fa! Po ti, qërë paske që? Qka më, kjo kërë më grapos t'i gjallë, më ato. Jo, re. Se më, ka i pare ke vëllu? Që fyrët një gjallë i gjysë. Po që sa ke dhe? Pensioni, si që kishë. A, ma, ja, ma, ja, ma, ja, ma, si a fotë këtë. Pa që që më bëllë allo fare dhe? Hajde, mos u mërzise, s'kam baruar në deshe. S'kam baruar, a jo pret pensioni, si ti themë nësa, e po threjta dhe. Se ti e mi e se ti 30.000 vore dhe... Lere, ta shi, lere, se ti gjona jo. Më falë, më falë. Janë tjeshtë orët, jashtë orarët, kusët. A ju më shëtë keshë, në ju pulë shëtë kamë. E... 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 Qatë të temë? Po që të zoshë? Zotë Abdull. Ame? Më falë që ju shkëpusë nga punë. U ndodhin të holat e vete. Do me pare të dykjantë. Mund të mu hash mua nja 90.000 lek të vjetër. Shërë, nuk e di në qësë kam 19. Të duhet kësh. A, vënd të jetë qurë. E dhe se e kanë me rak veta, ta pa numëro këtë jetë lukë. A, më pa. Numëro. O, dhe më qëtë. Përse e erdhin të këtë. A, më prejtë një. Përse e përse e erdhin. Në? Erdhin. Një këtë, në më dojtë. Parem. Dhima. Vërdo. Hajde një minutë. Se. Pensionin. Këtëm? Pensionin, tash! Me nëse mbetim dorë. Mos i numëro, se lek më lekit. E di unë atë punë. Që janë këto lek gjakosërë? Po ku e di unë tash gjakosërë, se për nga mërarë njëri unë? Ajo, Arktalia, që ishte prergjishin duket aty. Po kërë, qëfar është ta po punonte në stalë, Arktalia? Jo, punonte në... Ku e di unë se ku punonte. Por i tash i deshe paratim, lera. Sa të bëj pazarin unë, e diti, e nët. Me mirë se do t'i lakë.
Levo. Do rrish të pim një kafe bashkë. Ha, faleminderit. Ja, të kam lënë këtë ta afrish me raki. Po pa e nuk e kanë këta. E ke ti, që mi mdel këtu në shtëpi e ke kthyer në stadium. E, më mirë, tani sa të rinë kafeneve, burrat më mirë të mbliten këtu dhe të shikojnë ndonjë sport. I pe lajmet, i pe? E pash. E dëgjove atë ministrin? Ai pifsha dolin. Uan gop e mirë, po sur nuk u la. Kush më e ministër kot? Ai, shikoj ata të tjerët nesër, zonja Frost. Unë e di që e kuqe ti, po të lutem shumë. Pse më ha barku me gjon? Po mama. Po le. Dakor, të kuqe jam. Po. Po kjo që s'ka boj ha. Va la fund me kitarën, va la fund. Pritor, prit, se është edhe pjesë e dytë. Pjesë e dytë dhe 20 pjesë të ketë ka zbën gjak. Shka si ja futa, i si ka opelët. Ja. Mere, baje. Më të qëtë. Ma që shnedja dhe imo, se menja të paskallion. Mos e prek. Në marrë. A si kur tjeta jo shtrika, pa të shosë që kam për t'i punuar. Alo? Familja profesor Aristoteli? Po, unë jam. Po, Kimoj, si guxon të marrësh në këtë shtëpi, ku të është mbyllur dera për të rjetën? Si të profesorin, Ilda. Ta shke profesorin ti. Profesorin e sa tëme. Po, mama, o mama, se është ajo, mama. Ti më që ke shkuar me 100 zagar, që deshe të hyje si gjarë për në këtë shtëpi. Po dëgjë, dëgjë këtu, sa të jem gjallun, këmba jote s'ka për të shkelu në këtë shtëpi. More vesh apo jo? Kujton ti se nuk ta njo parfumin nuk. O, mama, bolë që lenam. Atë parfum të këllbur që mba nërë tartabike të shtypura. Hajde, hajde, hajde këtu po deshe. Pa kokën me satër kam për të të prerë. Sytë me pirun do të ti nxjerë. Bum! Ip këput, shëfën këput, edhe mos të dëgjoj më zëri, zëzëzëzëzë, të bëj atë që s'ta pretë mëndja do të bëj. Kusht bim qafë mi frosë. Da është e profesorin ti. Pse që ke dhe ka një shumë? Suska! Po ishte studentja, oma! O, studentja? Po, pra po, se i bëj ushtri me matematike se do t'ikim fakultet tjetra. A, boke orë jashtë orarit. Ah, qa e pensionin, dhimo qa. Studentja, po si. Luje me luje, se kam arru pjesë parë. Dhe po në loko që të kokën tërditën, o, dyllë. Mirë lajmet në ejkën, të shojmë dojnë copë telenovelë. Jo, gol, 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 në qatë veshët. E në këtave golja e paskë në frose. Maska rishatë. Gratë, dhimo. Gratë, e shikon shtë bëjnë gratë. Shikoj, bëjnë, shikoj. E disë shtë bëjnë gratë, kur së shpje pensionit. Hajde, pasi, shko, ik, pastroj sobën gjevo, se edhe kruaj tavën, se do të hashë në i gol tjetër, po ik. Dhe vetë ja kruajsh, se posë ja kruaj ta. Në po kruaj në rende. E, po, ik, shpretë më, hajde, ik. Masu vënore, masu vënore. Ik, o, zotë, zbura më banë këj dhe. Tu crezi că se poate să ajutăm microfonul? Pa, dil. Cui bucuroși e ca grua, apo të dashur këtë flok verdhën, me gjoks për jashtë, që hyri në krevat. Ku merën vesh këta mi fros, kap njonën le, qetërën, kap njonën, psh. Dhe ju, si komfort për zemër, do të telenovelet me dashni, po që për këto, kom kumen telenovelen të emej. Shka, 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 shka me gruane të vëllajt këtë. Pa të punë më katë, di gjeneruë janë fare. Te veria dhe... Alo? Alo? A mos të unë janë folë? E mora veshë. Po që kemë që fletë si mizën që ngri ore të lizëre? Po ka malë që më të gjonë ajo. Se aty është mamaja? Po, po shikon telenovelin dhe tylin. Jo, mori veshë gjë? U tërbuan ka parfumi.
që është këtë në sopë, si ta të piqet të shtypura, tha, e tila, e tila. Po si më po si, jo, më shau shumë, më shau. Jo, dash, ja odhë më duket. E, më zë, marrë me mundu që mund këtë thënë ajo për mua, po hajtë më. Dëgjo, jo të ligjete ato? Qëfar ato? Si qëfar ato? Po mbatjet pra, qëfar ato? A, po, i gjeta. I gjeta i kam këtu të gjepi. Po i gjore nga gjepi që mbam që? Kush është e li? Këta me ropi e gjërgjën drekos. Se mos është ajo dhe më gënje? Të lutën, poli. Një, vazhdo, vazhdo. Vazhdo. Alo, ko? Alo, ha? Jo, po? Dy herë të kam marrë në telefon, po më del mamaja dhe nuk më le gjë pa thonë. E dio shpirt, e dio zemër, po kur është shqiponja në shtëpi, e kap ajo e para telefonit. Po aman o trini lidës, po kapi një herë ti i pari, kape. Po unë kam sprint o zemër, po ajo ka teknik. Po teta me ropi, po. Bëj të falan. E, na mor. Tu e mor të nasjo në makinë e mishit, se ka dy muaj që ka marrë dhe s'po kujtohet. Po. Alo, teta me ropi, ke shumë të fala nga mami. Edhe më tha mami, të lutem, cilla atë makinë e mishit se ke 2 muaj edhe se ke sjell. Po, hase na le pa qofte. Patjetër. Po. Alo. Alo. A ty e ke djalin? Jo, jo, u ngrita gjumi dhe po luan jashtë me fëmijët. Aha. E pa mirë. Dgjoj, të të presonte do vish. Sonte? Po, do vi. E po mirë. Jo. Jo, më falë shpirt, nuk bito që do vina ta, se ka ndeshje prakë në darkë, prandaj. O, zop, në gjesë drekë, darkë, ndeshje të forë. Ha, me zemër, ha, ha, ta shi, si për në dhe. Qudime të njerëz mërë e dy lije, marim, gjone dhe ma zala se kujtojnë takësejnë. A, batali ma fort, hasme me mishë të grimë, që qënë sa të durë. Qikë, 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 qepet, qepet. Maskaresha, tre bura kanë darë nga draka jo. Pa që kemi ti? Ti që ke? Apa të kujtojt në i gjopri rinin state? A, ku kish nga këto maskaralekje në rinin dhe ono dhull qartë fleti? Pa burat e shkret të bëj. A, ma mës ja fotë gëtë, me fryk, po, po, dëshni në më kotë komunizmit, ma, Rase, do kesh bon e ti një mrapshtit, vogët. Mua më mërë të keqen, se gjithmon i kam bajtur vustani tre gisht posh gjurit. Jo si këto të sotnet, jam e mini funde, jam e streqe, me kërcizat për jashta, o hujt. Thonë se ato që majnë fustonin e gjatë, bëjnë më shumë, do? Nuk kam bajtur pishën e grave të botës, o dy. Kam bajtur pishën time. Pisha jote, o fik me komi, fërraqë. Falme, falme, falme. Ha, mërë poti. Tërkuze bërën me këto teta me ropit, pa hajt? Teta me ropit të falë në gjëgjin drekës. Miru papqit. Pa, qau, qau, qau. Ha, të është zbëllë. O, dy, o, bo, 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 ndërë ko bërën me të vërën. Ma të bëtë lojnë që si konin? Ti loj pjesë anë ty tash. Pa, pa, bene. Ma hoqë të mamë tani që të zori ko bure në dhe... Hajde prof, tani prof, tani prof. Ma me këtë shpartur jetën. Gjo të shtu kjo punë. Mirë, mirë, në reko. Qartë të lurinë? Hajde, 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 hajde. Esë më drejtë, më shullak, gjuhe më shullak. Pasajt! Mas ja fot këtë se nuk ishë ofsajt. Ofsajt sa dhe një kilometrë. E dhe mos e diskutohet. A më pa, e pa, shumë pa ati juve. Jo, e pa i koftaci që ka birbili në gorë. Dhe lue herë këtë teletekstin, shofim ato neshjet e tjera, sa u papur, sa më... Herëmët, herëmët! Ha? O ti pas e më nga të umër ishte rëkët. Falë dhe me ngre, kam më komenderosën nga poshtë. Go! Go! Masë mërë zotin! Masë mërë zotin! Së kamër i pushtë! Dhe më ki i nga sa të duat, jepu hakun, goli bukur. Bushë ardhët. Që kemë bërti se të mushë jaja të... Putë qarë gollë krye vepër! Krye vepër për madha në mundi, në të palë. Pasi, mërë pasi! Ti e specialistin pastave të, pasi, pasi, do vesh koeficientin të, pasi, mërë pasi, do mu bo milioner mrena nautës të, pasi, je kompetenti matke, pasi, pasi. Kompetenti leshë. Nëse edhe mua nuk më duhesh kë gollë, po ishte asa. Gollë asa. Ishte farma. Hajt, hajt, ju majt shnetja, se menja ju galion të dyve. Gjur. Dhimo, nga dalë dhimo, se po jasëllon shumë. Si nuk jasëllon shumë, ka horë.
Po pritor, prit se s'kam baruar në ndeshja, nuk i djetë. Që si djetë për përdova prit kur ta në dy të tjera. Dhe s'kam grën? Në angrën pensionin mua për në sveltu. Dhe për e ke fajnë, të deshte? Tëllo, s'pa një është, si i ke punët? Deri të ashti me të mijat jam. Nuk e di, besoj se do dalë mirë. Po ti t'bëllo si jeti. Për e që ati vërshë, në qofën, qofën, qofën. E sa ke bëndi dullo? Gjënofet e në parët nuk ka përzohen. Po që t'lo t'pje? Që ka kë një kokë vi që e ka një të sëmbjetën në bjusë, i rasat herit edhe ikuaj. Mas ja thut kotë se ka ra puna, o dobë, dobë, ka ra leku. Bëj mërë, bëj, bëj, gjuhe, gjuhe mërë gjopë, gjuhe mërë gjopë, bëj. Do e mërë gjopë. Si do të kem para pro sa gruaj që sonte çkoj ke jati. Çfarë kupe? Zini u mirë, vini të na vini. Shpirti ku më sjell 20 mijë lekë. Sa më sa? 20. O, 23 kg mishi ke ti ato, si janë kushtet se çfarë? Ë? Për ku je ngrehur kështu me ikume? Për në disko? Jo, më i thos, do shkoj në pizzeri me shoqet, kemi një fejes. Po ti thes se do shkoj që ke vllajë mi palova 2 vit. Po ku ta dija unë shpirti ku me si ato shoqet kishin një fest sot. Ha pra se 20 mijë lekë po të kërkoj drejtë më. Po ku me? Po shumë e shtrenjtë ajo pica 20 mijë lekë shemi. Po pica ka emrin ka bishta nga mbrapa telo. Po marrë këtë 5 vjeqë. Mere mi shpirt, mere. Shëtë të marrë, nëli, po kjoj një vjeqë e fitoj të ashtim në loto. Ke fituar vërtet? Qofit, qofit, shëja të kilit mira kurit, qofit. Kërë të kam sa me faqë je. A kume, kush s'ka fatë në dashuri, ka në lotari? Sa për dashuri t'i frosë në më mërë të keshën mua. Se me këtë burë që dhe mund bëjtë. Ava, daldise, ava. Më falë. Në të rove se më borin ku me. Më falë, Zimon, se përra ka pi. Gorë. U të thafë këmë, zot. Që ku je për tifoze një ku me? Apo, jo, tifoze e burit ku, vrosë. Se dhja. Ti mos më rëzit në më rëzit. Mos më rëzit. Në më prozë mi gleti vica. Hika ku me të dhe. Hika, unika. O, Vanova, mos më rëzit. Darkën e ke gati. Pa hika ku me, se paske qenë kopë deshët pa hika. Ciao, zemi. Ciao, vuta. Ciao, vuta. Ciao. Shko hapita ku me, shko pizërohu. Nëse kja të kishe ti, do kishe shpëtuar prej me jese, unë do t'isha edhur pop vetë në balkon. Miro, mama, mirë, mirë. Oh, mama, po si kur të kishe një si gjepo e dhimas, kurse dinga të ishe hedhur me që. Mëllër, mëllër. Një copë ka shamë në shamë tërë të arbitrë. E me gjizë a thartume. Se më si duket ka shapit të. Ka shapit të.
Gjuhe! Akoma këtu ti? Po i ka pas më qaj kohë në të muha, këpati. Më falë, më falë ti që nga spash. Falë jave 10 minuta sa të më rëndeshja dhe erdhë. Po mi ma me portën poshtë e gjuani ashe idiot. Ti të gjuajt një rufejshë, ma. Po që mi e ka të ndithru kështu mërë të martë, të mërë tja të martë, o sot, o delin gjithë. Më shkëmë, s'po bim kemë, sport për shojim, apo jam? Sport për shojim, më snabjam i që afë kotë të shtirë. Gjevo të marrë një karike do ulesh? Jo, jo, faleminderit shumë. Mba një këtë, mire keni këtë. Shkema, ti bërë atë të rapur, ti bërë atë. Pra ndaj ti ardhur me përparë se këtu, eh? Që do thuash këtyre se unë ti kam plasur punë ty edhe vetë drejt kam zingjirin. Jo, përko këtë ndër jo, po ndosha përparë se në kam arruar. Ta gjvesh, po unë zingjirë s'kam zëngje, me gojë kam zëngje për... Jo, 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 atë të fjaqë me dhe me këti dritë ke zingjirin, u e ka thënë, ja, në kohën të qafën time. U e ka thënë? Në? Po kjo i kuq grua e këtu në faqe? Kushtë të ka bëmë të burë? Kushtë të ka bëmë të burë? Smajme. Ua? O e puti mamaja. O, që kur ke filluar të lyesh më i frosë? Pash s'ke qenë, se unë se kam lënë kur tualetin në jetën ti me që ta një stani. A dhe ma më spani kësone ju. E po dhe kumja teme ka bimishtë në që kam në këtë. Bërë shumë nga bimishtë ajo kumja jo të o dyli. O Gjevo, Gjevo. Put edhe ti dyli, edhe këtë veni barazi me gola një me. E shikon? Gole? E shikon që e bërë lolo? Je bërë tapis nga botale me ty? Shë vërdet që jam bërë tapis. Ne kemi pyrë një atet gjash gota, po nuk kemi bërë tapis. A, jo tap? Po karo që e bërë. Në vendohë, në vendohë tu. Mirë, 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 dakor, dakor. Qonë se plasim është ti, hajtë, qonë. Go. Po, na, jemë opë që kretën të shohin këtë neshe të rinë funë, se shë bërë që meti. A, jemë. Shohë të thash. Zdoë. Nuk vjen, ë? Ma qohë, bërë, ti! Shohë! Shohë! Ashtu? Shohë të thash! Zdoë! Bo, jo, zdoë! O, Gjevo, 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 hajtë! Hajtë bërë! Po se vërë, se ka bën bas dhe mund t'je përbulluar pa! Në shashe dhe ti! Ke bën me vërtet? Jo, po, zdoë! Po! Zdoë! Po, zdoë! Po, zdoë! Po, zdoë! Po, zdoë! Kështu bëhet kë trim bëhet, kur është tapë, se kur është esën, bëhet shumë, bëhet shumë, bëhet shumë, mirë, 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 po të vishë në shpiti, do vishë në shpiti, që me, ati do plasim të dy, mirë, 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 e, po që që roni, ma që u përë jetëri, po të përë, që që, tëli, bushja dhe një gotë jetër, e ka nga unë, hajtë, hajtë, e ka hatë, bushja, iku, Pashka që jenë trimi mazë më kë... Mushë. Që jenë trimi mazë kë më përshë, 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 përshë. Hajë. Në të bërë të mi. Vajzdej ma, a vajzdej. Gol! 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 Që më lutë i rënë me në rogjë, në fito ka në rogjë, rë! Nësa ka të lo? Minuta fundit të qarë? Nësa i ku këmë përë, si ku t'ja me e gjithë! Dima! Kur s'ka fatë në dashuri, ka në lotari. Po për një të parasaj, të në spaj qikon si bëhet e bute! Bute, Nësa! Sekondët e fundit janë. Ja, po jo. Jo, jo. Ja, po jo! Jo, jo. Po ja, po jo! Po të duaj ma që e ma në gjoj, ma në një pinë nuk e shpi të rao. Hira, po jo! Hira! Hira! Na, Dimo! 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 Përkojnë, përkojnë! Dima, dima, dima! Dima, stendë! Si, si, një! Qardo, do uj, do pak uj! Në përqarë! Në përqarë! Në përqarë! Në përqarë! Jebi ljumë gjizër, jebi ljumë! Arë sotirë! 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 Arë sotirë!
Mirjeta mi, Mirjeta mi. Pian, qeco, hajt. Ha, me si, ha. Po, po, po. Tira na me në drogjë. E fitoj në drogjë. Pse mos fitoj në drogjë? Shën, fimo këtojnë. Po shans derë që pas ka kë njerim, më jatë. Hurime, Dimo, hurime, hurime. Këshu e ka futbol, jo dha. Që fitojnë parat në lotë, jo? Parat pa. Me një të rënsaterit. Vim. Me falkë, je profesionist të simpatizoj, oh. Si kasap, oh. Po në euro lotë je tap, topi. Tap. Je dëmtuar shumë, je dëmtuar. Po në modë e fort, po unë ato pare me euro lotë e kishë fitu për budhëlla, po më vjej natë me ty. Ska përse. Si mbledhë doktor, këto, nuk i mbledhë doktor. Ha? Ha, njësot e më tu një minutë. Qërës për mbledhën më këto, qesh? Qesh? Po më drejt, që e ke jetë, 2 për 7? Ja, si 7, më duket 7, 7. Hajde, erit me t'i gërë. Një minut. Sa ke bënë? Gjithë pensionin aty 92.000 lekë. Hajde, visi qëtë. Koeficienti? Ku du shikoj 25, a ku du shikoj 25? Ore për ndër 25. Një të putë Allah i morë, të rëndë që ka aventurirë është me. 22. Në më sabin 22 të shikoj. Ha, mërë majo dhëpë shumë shkollë. 2.370.000. Sare, sa? Se më talin 300.000 më shumë mua? Kaj sa të temune, më nëse zgjatë është. Për ke bakë shtu e bërëzër, dhe i bëhet milioner me i të ramet basit, për të shkët me 300.000 më shumë. I ka unë të shkët. Ku për shkome? Po i thua grua ti? Po vajtë atje më re, ajo nuk më leha. Apa? Marë parat. Një këpucë. Po të tjapë të mjetë? Një mjetë të frosës. Dhe puzës e euro loto poshës aty mjetë. Një një plover, mëse. Jam e djerës. Po mërë. Në rregull. Tre moskit. Ma, Moj e dish do të të bëja, po jo. Ti e moj kusina. Ui. Me ropi. Ti e moj kushuri. E moj unë jam. Moj më falë se lëshova të sagojnë, po se që është një zuzare që nga bezdis për ditë në telefon. Donim të vini më ndeson. Ha? Do të vini këtej? Po mirë, moj, hajdeni, urdroni. Vetë mamën të keqe motra, më silë pak makine mishit se më duhet. Ta si e lu. Të tha teli sot në telefon. Jo, unë s'kam folur si. Me telin. Nuk e fol me telin ti sot? Jo, s'kam folur. Mm-hmm. Mirë. Mirarci. Maskaraj. Ka fol me atë zuskën. A jetë të rupin të rejtë. Pa mira, morëm të rejtë. Aha. Abash. Horsë.
Ha me gjithë ku vajti ai delin gjuim? Po shumë me të marim para të ka lotu e sportit si i zonë. Qëpër? Të fitoj buri, Gjevo, të fitoj buri. Fitoj? Fitoj, me? Sa fitoj më qapë, se nuk e dishtë? U më këndi vetëm se dëgjova që i toshin, u bërë milioner, u bërë milioner. Se gjithë që Gjevo, këto pasët janë... I numëroj unë s'ke me rak. S'ke këshu? 50 mishë? Ha? Jo, s'ka, vetëm 10 dhe 5. Ja, s'ka si pare kishë nga të fusim në. Ja, i numëroj. Ja, tjera. Fajmë të nërgjë? I numëroj dhe unë. Në regla pra i ke. Në gjokë. Ha. Në gjokë të qërë. Pse? Që një jore pra më dhe që bëgjë. Na, pi një birë të madhe. A jebe pra në një gjënë se s'ka që të të qaj, a që i vedi? Nga një tini të tërë nga një të madhe. Si jam mësuar me shumë parave, nuk di si daro vitet në këta rase. Meri edhe këto se di mua ka pesë. Ja. Pa tjerë për të sverovitur unë? A, në dhe mirë. Në dhe mirë. A, në dhe mirë. Si se e kam shansë. Këtu shansë. Pa, e, e. Ashtë. Ashtë. Në hajë se da pime një di. Ja, da i kësë të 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 E ti qke, si që imi të tre, shkojma i qem të qëmë tem, ullim që penë, e në ti shke loj, e në kom ja 3-4 birra të në frigorife, i e fosim i të shplame, atë më shëtë keqë. Mi? A! He! Na panja. Shkoma. Natë në mirë, gëdhif shatë në. Natë në mirë. Mirë? Shkoma. Mirë, ja, frit. I morën parash? I morën, i morën. Po, hajtë. Amash, amash, tu përshkava. Dullo, majtë, dullo. Majtë, dullo. Hop, apa. Jeshti dhimo gjiza, jeshti! Hajde dhimo! Shderri për s'ke pasër të ndëlla, mrena nëtës në ubone milioner. Ti hashke se më të mirë, të majtë shnedje e të bëkshin në zëtë, tu le vion. Amin, amin. Në hape dhe nga njerin sot, lajti! Po e telo, merën e të tjera. Abdul, sun vaj të mëndë kur s'kam kërsyre, sikur kam që një vokë. Qepë dhe bula ma qepë. Hajde, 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 Ardhur mos haroj se, mendjesh, të t'ja përdhimua pensionin. A me budolosa? Jo, të lukë. A, ditë në nëse, po mësja putë. Jo, kapë, e kamera. Mirë, syrin, syrin. Mere këte, ishe, futi këto, 1 milion.
Mos i shof Rosina. Jo, jam. Por s'ki më rrat. A këta do t'i maj unë? Atë këtë. Kur vërë, që bom më rrat. Si, si. Si, i ndimo. E i këtë. E i këtë. Pat këtë. A boni jo gjithë dhe e i këtë. Rimo. Rimo në kapi, rimo. Ja me i papim nga një të shqipës. Këtu me qënë ke mërë dhe lëngji? Më bërë mrako shpirtë mi kumëndja. Thash ku i kudhimua, më të kanë qonë ambulantës e ti nuk ishe mirë. O shpirt, si ke dalë me këto pandofla, me këto tuta, kështu dhima. E pëse që ke bërë marra ke që, ne dhima ne kemi shokun tonë. U mlodhëm të, pa e shplaj me ka i shishë bjo. Si kom si që jemi. Pasaj, ne shimi aq të vejgjën. A më pra, no? Balat. He? Balat. Ja, 325. 327. Jo, se janë të mërë këto. Edi, japëm vrosës. Dylin. A, më si fëtë durët. Më si fëtë durët, ti japë vetë. Si një kate nga unë. Rionë, e bre, se dhi mua më ka thënë që ka qenë edhe kampion boksi. Me burrat, se gratë e konë grusin e rënë të bëjnë pështirë. Ja, e që martohë po deshe. Ciao!